është shënuar një muaj prej kur qytetarët të ashmë po u thonjë lërshëm, pa viza, trejt vandave evropiane. Numri atyre që zgjodhën transportin aeror, vërejhët të ketë shënuar ngritje brenda këti muaji në krehasim me periudën e, e njojt të vitit të kaluar. Si pas të dënave, në muajin janar në aeroportin Adem Jashari uthtuan bi 287.000 uthtarë. Numri u dëtarve dhe fluturimeve vazhdon me një trend të rritjes, ku në muaj njanar 2024 janë shërbjue 287.205 luthar apo 21.9% më shumë se sa në muaj njanar 2023 dhe 996 fluturime apo 23.3% më shumë, krasuar me janarin e viti 2023. Muaj janar 2023 kishte 235.576 luthar dhe 808 fluturime të shërbjera. Ndërkohë, si pas statistikave zyrtare nga policia deri më 23 janar në të gjitha pikat kufitare për atë edhe në aeroport, kanë dalj Afro 846.000 persona. Ndërkohë në Kosovë, kanë hyrë mbi 695.000 e Kjo duke bërë që të ketë Afro 151.000 dalje më shumë se sa hyrje. Ndërkohë në vitin 2023, kishte Afro 129.000 më shumë dalje se hyrje. Si rezultat i kësaj, në krehasim me periudën e njëjtë të vitit të kaluar, këtë vit kanë daljë bëj 22.000 persona më shumë në përpikat kufitare është një bilans pozitiv, kuptimin asaj që kemi një dalje, për një të në kohë dhe këthimi i qytetarve nga këtu shtete ka qenë këgja i barabar dhe një farforme nuk le janë përseptime që kanë qenë këqia rrëth liberalizimin se mos qytetarët e Kosovës Kosovën, dhe të të rësështë Kosovën, të monë faktikisht aja nuk qëndranë dhe një të në kohë kemi dhe më thonë një respektim dhe rediko bukur të mirë të këtyne si më thonë reg Qytetarët e Kosovës nga 1 janari i vitë 2024 u pa viza në shtetet e zonës Schengen. Liberalizimi u mundson që të qëndrojnë dheri në 90 ditë brenda 6 muajsh në cilin do nga 27 shtetet antare.